نستعينه ونستهدي به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد Me emrin Allahut më shiruesit, më shirëbërësit. Zotin e botrave falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Gëllëzon Allahu nuk ka kushë e humba të përveç ti. E këmba i nuk ka kushë e gëllëzon atë përveç ti. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut. Dhe se Muhammedi pashë dhe më shirë e Zotit që mbi të është rob dhe i dërguar i ti. E plotsoj amanetin, e këshiloj umetin, dhe luftoj në rrugën e Allahut deri sa i erdhi vdekja. O ju që keni besuar, keni frikë Allahut me një frikë të denjë, dhe mos flisni vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj që ju krijoi prej një vetje të vetme, e prej saj krijoi palën e saj, e prej atyre dyve krijoi shumë burra dhe gra. Dhe keni frikë Allahun, që në emrin e ti përbetoheni, ruajeni lidhjet farefisnore, sa i Allahu është mikëqyrës mbi ju. Në të vërtet, fjala më mirë është fjala Allahut. Kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë shpiket në fe. Çdo shpikje në fe është humbje, dhe çdo humbje të çon në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj prej ti. Vlezër dhe motra. Telefonat që shumica jonë sot i kanë në xhepat e tyre, para pak vitesh nuk shifje në to, vetëm se disa butona, një drit dhe një opcion për ndonjë mesazh të thjesht. Ndërsa sot, me përparimin e teknologjisë, telefoni është bërë vendi i ruajtjes së informacioneve, sekreteve dhe burim të dhënash, është bërë burim i njohurive. Mjet i argëtimit, sa që nuk të ndahet. Mjet i komunikimit me të tjerët, është mjet që të jep mundësin të avancosh në një muri në tregti e tjerë. Gjërat që mas shumëti në ditët e sotme përdoret për to telefoni janë rrjetet sociale të nderuar. Do të flasë sot për rrjetet sociale të mirat dhe të këshijat e këtyre rrjeteve. Kur flasim për rrjetet sociale, normal duhet që të flasim drejt. Këto programe kanë dobi të shumta. Prej dobive që kanë këto programe, është përhapja e diturisë dhe thirrja në rrugën e Allahut. Sa mesazhe, video, foto shpërndahen në WhatsApp, Facebook, Instagram dhe njerëzit mund të përfitojnë prej tyre. Kjo është punë e mirë. Dhe shpërndarësi i këtyre njohurive shpërblehet ashtu si që shpërblehet vepruesi. Dobi tjetër është komunikimi mes të afërmve, shokve, forcimi i lidhjeve dhe kjo del në pah, sidomos në grupet mos fundmi të WhatsAppit.
prej dobive të rrjeteve sociale është reklamimi i mallrave që bëjnë tregtarët. U shkurton kohën njerëzve dhe ja lehtëson atyre informacionet rreth mallit. Dobi tjetër është njohja e kulturave, kultura të ndryshme, njohja e vlezërve midis njëri tjetrit. Dhe prej dobive është sektor rrjete sociale e stërvisin dhe i japin mundësinë robit të flas lehtë dhe të flas lirisht, gjë që e ndihmon atë të avancojë në shumë aspekte. Vlezër dhe motra, edhe pse këto programe, këto rrjete sociale kanë dobi, ka prej njerëzve që i kanë keq përdorur dhe kanë rëshkit në dëmin në tyre. Prej dëmëve që kanë sjell rrjetet sociale në shoqëri, unë do të përmend disa prej tyre. E para, neglizhimi i vizitave mes të afërmve, përderisa e kanë një grup, ata flasin gjatë gjithë kohës. Nuk e vizitojnë më njëri tjetrin. Ku mbetën vizitat e të afërmve, gjallarve, hallave, bajallarve, tezeve? Ne dim fare mirë që vizita tek njëri tjetri ka një shije dhe një dobi veçantë. Problem tjetër, lëmja e bisedave me të tjerët, ulet në një ndej dhe gjithkush, gjithsecili angazhohet me rrjetet e tij sociale, pra nuk e shikon atë që po flet. Ndërkohë që prej etikës është që ta dëgjosh tjetrin kur të flet me vëmendje, ku janë bisedat, ku janë buzëqeshjet, ku janë fjalët e mira që duhet shkëmbejnë me njëri tjetrin. Është prej etikës që duhet ta dëgjojmë tjetrin kur flet. Prej dëmeve që këto rrjete sociale kanë sjell, kanë kontribuar shumë në humbjen e kohës, sidomos tek disa njerëz që e kanë shumë të vështirë ta menaxhojnë kohën dhe të menaxhojnë këto rrjete sociale. E shikon atë gjatë gjithë ditës dhe natës aktiv duke shfletuar rrjetet sociale. Pasojat janë të dëmshme. Largohet me leximin e Kuranit, largohet nga leximi i librave të dobishme, largohet nga shumë ibadete dhe adhurimeve. Prej dëmeve që këto rrjete sociale kanë shkaktuar është dëmtimi i vetes, në punë dhe në shkollë, nxënës si rri gjatë gjithë natës zgjuar, duke parë në YouTube apo në rrjetet tjera, rri telefon gjatë gjithë natës. Disa studime kanë dalë në konkluzion të disa dëmeve që u shkakton nxënësve ndëjtja gjatë në këto rrjete. E para thonë sjellje të pakuptime, të pakuptimta. Pra, e shikon djali i ri në kulmin e rinisë si i hutuar, sikur është nuk jeton me ne. Pse? Sepse gjatë gjithë kohës ai i vetëm në rrjetet sociale. Bëhet pesimist, sepse ai gjatë gjithë kohës ndjek në rrjetet sociale jetën e tjerëve. Çdo kush në përgjithësi në rrjetet sociale tregon anën më të bukur të jetës tij. Dhe ky bëhet pesimist. Thotë, unë jam dështak, qysh i ri? Pse? Sepse vetëm anën e bukur shikon atyre që nxjerrin në rrjetet sociale. Pësojnë çrregullim në ngrënien e ushqimit, orar pa orar. Pse? Sepse gjithë kohës është i angazhuar me rrjetet sociale. Pagjumësi dhe pagjumësirja sjell dëme të mëdha shëndetësore. Shfaqet tek ta sjellja agresive. Bëhet shumë agresiv. Kjo vrehet tek djemt, por edhe tek vajzat. Po ashtu bin shumë në mësime. Ulet niveli. Nëse shikojmë atë punëtorin, edhe punëtori në njëjtin problem ka rënë. E shikon, vonohet në orarë. Shkon shumë vonë punë, pse? Se gjithë natën e ka kthyer duke shfletuar rrjetet sociale. Ose, nga ana tjetër, e shikon punonjësin nuk i përgjigjet njerëzve. Pse? Sepse gjithë kohën edhe gjatë punës është i angazhuar me rrjetet sociale. Ky është një problem që muslimani duhet ta përmirësojë. Prej dëmeve të këtyre rrjeteve është se disa njerëz kanë hapur portën e shturjes, duke ndjekur në këto rrjete fotot e grave të huaja në telefonin e tij. Këto rrjete janë bërë ndihmësit më të mëdhej që i ndihmojnë të shkojnë tek faqet e këtyre grave, siç janë Instagrami e Snapchati.
djali i ri gjatë gjithë kohës, duke parë këto fota, të cilat e dëmtojnë atë në fenë e ti, por pasojat janë edhe në sjelljen dhe moralin e ti. Prej problemeve që kanë këto rrjete sociale, se shumë gratë kanë neglizhuar shtëpitë e tyre, kanë lënë me njanë edukimin e fëmijëve të tyre, që është misioni më i madh i grave, sepse motra është angazhuar me fashet dhe rrjetet sociale. Dëm tjetër që sjellin këto rrjete sociale, janë edhe përhapja e lajmeve të rrënshme. Elefon lajmin, direkt e shpërndan, është i sakt apo nuk është i sakt, kjo pjesë nuk i intereson, i pëlqeu direkt e shpërndan. Vla dhe motër, kujdes. Kujdes me lajmet që shpërndan, sepse ato mund flitet për një dietar të njohur të metit, mund të cënosh nderin e një muslimani, mund të jetë çështje shumë delikate që trajtohet, ti bëhesh shkak për përhapjen e këtij lajmi të rrënshëm. Ndërkohë Allahu i lartësuar çfarë thot Kur'ani: Ja e ju e ledhina amenu, i gjahëkum fasikum bin e bëhim që të bëjenu. Ojë që keni besuar, kur t'ju vinë një njëri shturur me një lajmë, sigurohuni, robi Allahut, para se ta besosh dhe shpërndash lajmin, sigurohu. Dëm tjetër është edhe grindja, urrejtja midis njerëzve, sharjet midis tyre, të cilat, në të cilat mungon pra bisedimet e tyre mungon etika, sa njerëz i kanë shpëtuar, i kanë shkutur lidhjet e tyre, shkak ishte këto rrjetet sociale, të ndërruar, dialogoni, diskutoni, por gjithmonë brenda normave, dëmet të tjera, fotot dhe videot e shumta, kjo prej dëmeve, pra që sjell shpërndarja e fotove pa mas, videove pa mas, është hasreti, zilia. Njerëzit shikojnë jetën tonë dhe pra të bukur që ti bën, ndoshta e ke më të bukur se ata tjerë, kjo sjell zili, mbjell zili të tjerë, mos u bëj shkak për këtë gjë. Ndërsa shikon mas, martesa e vajzës, hit foto, muaj i mjaltit, hit foto, dhuratat në Facebook, dhoma gjumit, nxjerrin në Facebook, o vlla, ku shkon? Ruaje pak, ruaje privatësinë. Ruaje familjen tënde. Motër ndërruar, ruaje veten tënde. Tjetra foto personale në Facebook, Instagram. Motër, ku shkon? E ke pyet veten a lejohet ky veprim? Çdo vepër që bën, do të pyetesh për të, edhe rrjetet sociale, patjetër. Dëmet e tjera që sjellin këto rrjete janë edhe rënja prej e devijimeve, mendimeve të gabuara, ideve ekstreme. Thjesht ndish, fol për fe ndish, jo. Sigurohu prej kujt e merr informacionin, sidomos në çështjet fetare. Nëse ndjek disa fashe, do të vëresh këtë. Po ashtu, nga ana tjetër ekstremi tjetër, ftesë për ateizëm, fashe të tilla që ftojnë për ateizëm, kujdes. Disa vajza të reja ndodh që bien prej këtyre rrjeteve sociale. Edhe mbyllet aty, e jeton jetën e vetmuar, larg mbi këshyrjes së prindërve, ndodhë që bie në dashuri, ngacmime prej burrave, parë disa ditësh po tregon të njërë për hoxhallarëve, e telefonon një grua të vjeçare, i thot, vajza ime 17 vjeç, thot, është lidhë me një burrë 30 vjeç, erdhi thot me kërkur, nuk e shihnim të arsyeshme, e morë e vetë. Se pyeti, se shkak rrjetet sociale. Djarë tjetër, mbi 10 vajza nuk e fol me to. Shkak rrjetet sociale, s'ka mbi këshpyrje. Baba i ndërruar, mos e neglizho vajzën tënde. Bashkëshorti i ndërruar, kujdes të rrjetet sociale për bashkëshorten tënde. Nuk ftoj në dyshim apo vezvese, por tërheq vërejtjen dhe përkujtoj që ti jemi vigjilent. Prej dëmeve të tjera që sjellin këto rrjete, janë edhe aksidentet rrugore. Është realitet që po shohim dita ditës fatkeqësisht. I shikon djemtë e rinj, sa të heci, sa shpejt të heci, ta filmoj ta nxjerrë rrjetet sociale dhe humbi kontrollin e aksidentit. Tjetri, duke ecë në makinë, shkëmben mesazhe. Pra telefoni, rrjetet sociale bëhen shkak për aksident. Dëmi këtyre rrjeteve është edhe ndëmja gjatë në tokë. Sjell dëme të mëdha shëndetësore, shtim peshe, probleme me shtyllën kurrizore e merat. Problem tjetër është se ka njerëz të cilët janë hakerë. Hakojnë, vjedhin fotot, videot, ndoshta dikush është informuar, por fëmia
i cili është ty, çfarë ti dal para, nuk është i kujdesshëm. Dhe shpërndahen fotot e familjes tek personat dashakeqës. Të nderuar, ju lova ndoshta me këtë temë, por është një aktualitet që jemi përballë me të, probleme që i hasin çdo ditë. Normal, këto probleme e kanë zgjidhja. E para gjë, që çdo njëri duhet të bëjë në familjen e tij, të mbjellë tek fëmijët e tij, tek bashkëshortja e tij, tek vetja e tij frikën prej zgjidhjes së qetësisë. Sa Allahu i lartësuar na mbikëqyr në çdo vend, Zoti i qetësisë na mbikëqyr. Çfarë veprojmë në rrjetet sociale, çfarë bëjmë na mbikëqyr Allahu i lartësuar. Për gjërat që duhet të bëj çdo prit, çdo bashkëshort, është që në familjen e tij të mbjell dashuri, mbjell diskutim, të aktivizoj familjen, jo vetëm secili veçan, telefon ky me lajme, tjetri me internet, jo. Vjen një kohë mbylli. Sepse do bashkëshorti në punë gjithë ditën. Bashkëshortja tregjeve, fëmijët, virtualitet, gjithë ditën në telefon. Vej program. Vendos program në shtëpi. Nëse do që fëmijët e tu të nesërme t'jenë ashtu si që duhet, pra besimtarë si që duhet, të dobishëm për vendin e tyre, për shoqëri. Elus Allah me lartësuar që t'i bëjt dobishëm e këto që t'gjua. Wa akullu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'ilil mu'minina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursalin, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka Hamidul Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم دمع اعداءك اعداء الدين اللهم انصر المستضعفين في كل مكان اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اهد شباب المسلمين اللهم ردهم الى دينك ردا جميلا واقم الصلاه وإذن.